Përshëndetje Misteri së Bashku, të nderuar teleshikues, ndërkohë që do të jemi të ndalur në një moment i cili ka një interes të gjerë, bëhet fjalë për atë se çfarë ka ndodhur pas ngjarjes në Divjak. Kemi transmetuar më herët edhe informacionin se shkarkuar shefi antidrogës pas deklaratës për avion në Divjak, Sokol Selfollari, të cilin ne në këtë moment e kemi në telefon. Zoti Selfollari, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka shkaktuar shkarkimin tuaj gjatë ditës së sotme? Po, unë jam habitur së tepërmi nga lajmit sot në gazetat e përditshme, pasi nuk përputhen me realitetin. Faktikisht, kjo ishte një lëvizje e planifikuar që disa muaj përpara, pas një kërkese të bërë nga ana ime, për të kaluar në një detyrë tjetër. Ju ishit në dieni? Pra se ta që ka ndodhur para disa muajsh, ose është diskutuar para disa muajsh, është marrë si vendim? Po sigurisht që isha në dieni, për deri sa e kam kërkuar vetë, edhe kam qenë i njoftuar për të lëvizje. Edhe ju si të dini, unë kam një kohë gjatë që shërbej në sektorin antidrogës, dhe edhe lëvizje e re që është bërë, mendoj që përputhet me gradën, me kualifikimin, edhe me përkesat e mija për karrierën tina. Cila do të jetë ardhme e karrierës tuaj, me qënë se keni ka ish vite që mbani pikërisht këtë pozicion, zoti Selfollari? Besoj se do vazhdo të shërbej me të njëtën përkushtim edhe në sektorin e ri për cilën mendoj se kam kualifikimin e duhur. Zoti Selfollari, ky shkarkim, a ka të bëj pikërisht me deklaratën që ju keni bërë përsa i përket të çështjes Divjakës, ishit i pari që deklaruat se çantat pra të reformatës ishin me sendet personale? Tashi unë po vazhdoj të përsërit që kjo ka, në fondin ngjarje s'ka asnjë lidhje me njëra tjetrën. Lëvizja ime ishte e planifikuar dhe s'ka lidhje me ngjarjen e për cilën bëhet fjalë. Përsa i përket ardhmes tuaj, unë dua të këmbgul jo pa qëllim, por a kishit programuar, parashikuar, është bërë ajo si pas një konsensusi, pra vendi që ju do të merrni, është edhe ky si pas dëshirave në rast se si kurse deklaruat që ky shkarkim apo ky largim ka ardhur dhe pas kërkesës tuaj që qënë ka bërë disa muaj më herët? Kjo është, nuk është shkarkim e radhë parë, nuk është tjesë lëvizje paralele, pra unë lëviz në të njëtën gradë dhe nuk ka asë gjë ku për të lidhë me ose për të imis për të lidhë me njarë ose me pra ju e përgënjështroni shkarkimin? Po sigurisht që përgënjështroni, nuk ka asë një shkarkim, tjesht ta lëvizje në bakë të lëvëshime strukturore që janë miratuar së fundin. Zoti Selfollari, a do të ketë në dienin tuaj dhe të tjera lëvizje në struktur? Përveç asaj që ju të akon juve? Pashi, lëvëshime strukturore kanë dohë, po për këto nuk të akon mua që të slasë. Unë të jeshtë dresha të qërët pozicionin tim, pasi pashë që kishtë një mos përputi me realitetin, duke lidhur me njarën e rënjës avionit, lëvizjen time në dëtyrë. Të doja të qeroja. Ju e prisnit pikërisht në këtë kohë këtë lëvizje, me qënë se kishit bërë 2 muaj më parë kërkesën? Unë nuk e dija kohën kur të lëvizja, për sigurisht që isha i njoftuar për të lëvizja. Që më përpara. Po, cila ka qenë, zoti Selfollari, arsyeja që ju keni kërkuar që të ketë këtë lloj zhvendosje, këtë lloj lëvizje, duke qenë se sikurse dije dhe juve të deklaruat pak më herët kishit një kohë të gjatë që ishit në këtë pozicion? Po, kjo pra është arsye. Të po mundon se kam rreth 16 vjet që punoj në sektorin antidrogës. Dhe mendova që ishte ardhur momenti për të kaluar në një sektor tjetër ku unë mund të kontriboja. Sigurisht që duke qëndruar një kohë gjatë një vënd edhe gjërat duhet të ndryshojnë. Mirë, pra unë të falenderoj pikërisht për këtë lidhje telefonike, të nderuar të shikues, kemi qënë pikërisht